Faktori 11 i një personalitetit të këndshëm është ai i taktit në të folur dhe në sjellje. Mos harroni që jo të gjithë mendimet duhen shprehur, edhe pse ato mund të jenë të vërteta. Kur të flasësh, fol të vërtetën, por jo çdo të vërtetë mund ta thuash në çdo vend. Për shembull, nuk flisni dot për luksin pranë të varfërve, për prindrit në sytë jetimëve, për sukseset në pranitë të dikujt që sapo ka dështuar dhe kështu me radhë. Shumë gjëra që mund t'i thoni dhe që mundet që të lëndojnë njerëzit e tjerë, nuk keni pse t'i nxjerrni nga goja. Të keni takt në të folur, miq.